Ndërkohë që në parlament opozita kërkonte praninë e ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj që t'jepte llogari mbi të vëllain të përfshirë në trafik ndërkombëtar droge, ai priti në zyrën e tij ambasadorin amerikan të Shteteve të Bashkuara Donald Liu. Në një distancë të vogël nga ministria e Brendshme, pakica parlamentare vijonte akuzat se vetë Xhafaj është subjekt i ligjit për antimafian, e përpasoi ai duhet të jepte dorëheqjen nga posti i ministrit të Brendshëm. Ndaj kësaj situate, në një reagim për mediat, Liu është shprehur se ndjek me vëmendje akuzat kundër ministrit Xhafaj dhe vëllait të tij. Po ndjek me vëmendje akuzat kundër ministrit Xhafaj. Faktet dhe provat, përfshirë edhe vërtetësinë dhe rrethanat rreth regjistrimit të audio të raportuar, meritojnë të jetojnë në mënyrë të pavarur. Por kjo nuk mund të jetë arsye për të ndërprerë punën e policisë dhe prokurorëve për të arrestuar drejtues të rrezikshëm të krimit të organizuar. Koha që Shqipëria të përfundoj punën që ka nisur, është tani. Liu dhe Xhafaj ka zhvilluar një bisedë kokë më kokë. Sipas njoftimit të Ministrisë së Brendshme, takimi u fokusua në zhvillimet e fundit në vend dhe veçanërisht në përpjekjet në luftën kundër krimit të organizuar dhe palishmërisë. Ambasadori amerikan vlerësoi punën dhe arritjet e Ministrisë së Brendshme, duke theksuar se është shumë e rëndësishme që të jetë motivuar në luftën kundër krimit të organizuar. Liu shprehu mbështetjen e fortë të SBA-ve si dhe vendeve të tjera partnere për Ministrinë e Brendshme dhe Ministrin Xhafaj. Takimi nisi rreth orës 12 dhe zgjati 50 minuta. Në përfundim të tij, diplomati amerikan dhe kreu i Ministrisë së Brendshme janë larguar së bashku me të njëjtën makinë, ato të misionit diplomatik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, për një tjetër vizitë në ambientet e Task Force-së speciale. Gjatë takimit, ambasadori Liu shprehi impresionuar nga puna e Task Force-së edhe nga fakti se nuk po tundohen nga lidhjet e elementëve kriminal me politikën. A i garantoj mbështetjen e misionit ICITAP dhe agjensive si FBI dhe DEA.